Organizata Amnesty International ka tërhequr vërejtjen se të drejtat e njerëzit dhe legjislacionet dhe institucionet që duhet i mbrojnë ato janë në rrezik në gjithë botën nga një trend i heshtur dhe i ngadalshëm i qeverive që me qëllim t'i dëmtojnë ose t'i neglizhojnë ato. Në raportin më të ri të publikuar të mërkurën me titullin Gjendja e drejtave të njerëzit në botë, ky grup me selinë në Londër u bën thirrje qeverive që të mbështesin në mënyrë të plotë politike dhe me fonde sistemet detyrat e cilave është mbështetja së drejtës ndërkombëtare dhe mbrojtjes së të drejtave individuale. Të drejtat tuaja janë në rrezik, ato po trajtohen me mos përfillje totale nga shumë qeveri në të gjithë botën, tha Selil Sheti, sekretari i përgjithshëm i grupit. Organizata për të drejtat e njerëzit në raportin e fundit të publikuar nënvizon tre problematika kryesore për Shqipërinë: mungesën e strehimit për komunitetet rom dhe egjiptian, situatën e rëndë ekonomike që ka detyruar mijëra shqiptar të largohen drejt vendeve të Evropës perëndimore dhe mbrojtjen e pamjaftueshme të viktimave të dhunës në familje. Po ashtu, raporti vëren se kultura e pandëshkueshmërisë mbetet problem, duke përmendur si raste më të fundit ish drejtorin e policisë së shtetit Hysni Burga dhe zëvendësin e tij Agron Kuliçaj, që nuk zbatuan urdhër arrestet për anëtarët e gardës kombëtare të akuzuar për vrasjen e katër protestuesve në janar 2011.